Ka bo, ja hera, pa që i them këtë drejt. Ka mama së më prisha në esë. Shënjë dhe keni o mena në... Rinesa, Rinesa e pa dalë, do t'jo në dalë të notën në për në jasë. Po, pa me po të rinë mena në... Pa shë që të notën në ty. Pe ti po të shpak më të mirë. Hajë se taj pa dhejmë pak vëtë. Jo, jo, që se zdu verë du. Ani... Se lashko. Lashko në birë. Ose verë. Unë i kom pas pru triksit t'italisë, pës policia, s'mi kanë lanë. Policia kështë. Pithëm policia. Pa e që më... Ku janë jashta? Atje jana? Staf. Jana? Pute. Pi Italis janë konë, pëse mira të dhëmë. Qëfar janë konë? T'Italis. Po të si këmë themë i hile është porë, do mje kje, apo i... Jo, më... Kjo më bëri stres që këmë. Shku ka më mirë të bëjtë. A i shore ti imer për sipër. Allah ta bëllë zoti. O kryqë. Se do të vinë se kamë të shofin ty... Unë unë atu kokën në bytë. Do kërë vetë ka thonë milë shumë është me imahin se bëjnë dëmë. Dëmë dëmë po. E Allah, se morë për sipër i gjotë ty. Mirë bërë, ishë në doktorata. Po. Pyrë, pyrë për ati, vazhdo ti. I me për sipër lolle. O forta i bane. Kishte pirë qumësh më. Kishte pirë qumësh. Ajo? Bëri apje. Nikë s'ma pa. Po ti pëse s'bëm vratim, e këtë rëgjit që këndër. Dashu në pa, da i qimë zirë. Na jo e ke, për sytë balin. Po ndimon edhe kuj, që e dhirë që... Po për zirë lapa dhe këti. O që i fi mod, me njëzmen. Hajde nge. Në, me, për qa bëjt. Hajde, Lora i qimë zirë. E pja. Dhe i kështë njësë të njëzë që kështë trimit. Unë do jegi pëti, kur tjegi, unë... Ka friku me të lopë të ti, se da të gjithë e rrëma. Në të gjithë, mamë, në të gjithë, mamë. Në më lëra. Filoj me qitë halat të zëtë. Filoria, kanija. Ndëko, e hapi dengull. Që se ka imen? Që se ka imen? Dila. E hapi dengull, dila të shë. Ajaj, sa kam shesh për hajër. Sa di jërë që pa kërisë, që ne e porë dhe e si? Shumë morë, zonë, shumë morë. Shumë mirë do vinë zonë. Do vinë zonë atë mirë, mirë, shumë mirë. Se do mas me thonë, në shumë mirë. Pa përët që ti bëjmë të shimë. Sa ke boje, ke prunë të i prija tje e këto për zotën e rëtë së divesh. Ku më tha mu, nese se pa thëmë këto, të e produksioni, se isha me këta, ka mërë e thamë këtu këta, i ka thëmë mami lollës të. Në kone hynëm këtu mrejna, jo pëshin prime, që kemi si janëve. Shikon në thesin e mjëllit. Sola, kamar, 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 Ai po nuk e ngjove valorin tash na. Do të timi 20 banor. Smerdhin në. Stesha me e prish velonit në të drejtën se ata shjo jo të lutem jo jo. Ec. Ec ja, ec ti la ty. Më vit të zor nuk të dal aty. Kush? A ti? Çfarë çka? Si shatare. Po shet. Sa se jena qytetar na, ma në zot mo. Jena qytetar të mëjna. Ta jena fshatare, katonore të marum, dalfore, e, ha. I hypi të nga rliku dhe kësa jore. A ti në përgjështim njës me hopë. Ku të dore është është keme po videot, keme po videot si ke dhe këtu. E, prandaj porti tani, kjo nuk e të përgjështim. Kus porti? Kjo. Po në shanë dhe fshatare. O, mraf, ti je gërtesmove. Ti je me pësipër pisli që ty. Në shanë dhe fshatare, mërë. Po prandaj porti kjo tani nuk e të përgjështim. Dhe port vogël qoj, port madhe dhe ty. E bëri shumë, nuk i bëri të dyja, pa, pa, pire.